për shëndetje, shpresoj që po kaloni mirë me agjerem. Pasi që gjithmonë kur vjen koha e Ramazanit, e mendojmë se çka kemë të përgatitur për iftar, edhe gjithmonë e kemi të vështirë, a do të përgatis këtë recetë ose tjetrën. Sot un për meninën e sot me të iftarit kam përzgjedhur këtë recetë që vërtet bëhet shumë e shëshme. Do ju rekomandoj që të gjithë ta provoni pasi që do ju shijoj shumë si që po e shikoni, me e sot me të iftarit, kemi përzjedhur disa receta të lehta dhe ekonomike. Po, në fillem po përgatisim ambëlsiren e iftarit dhe për këtë recetë në nevojitën 400 gram biskota, të cilët do të fillojmë edhe do të ndojmë në copsat vogla. është ambëlsirë që përgatitet papjek por në të njëjtën kohë përgatitet shpejt. Tash vazhdojmë përgatisëm edhe pudingun. Në tenxhere hedhim 1 litër qumësht. Tek qumësht e shtojmë sheqerin. 7 lugë gjellës sheqer. për posë qeqerit shtojmë 3 pako me puding vanilje. 3 pako nga 40 gram. E përzim me lukë që të trejtet mirë pudingu, e pastaj vazhdojmë edhe pudingun e zjejmë. vazhdoj me zim pudingon si kurse gjdo puding tjetër, duke e përzi vazhdoj me shqë mos të njitet. Pas e zier me një heshtojmë 125 gram djalp ose margarin, kështu sasht e nëzit sepse më let shkrihet. Këtu shtojmë edhe 200 ml krem hopla ose krem pana, për gatem për ambëlsira. Vazhdojmë i përzim dheri sa të fitohet masa pra të bashkohen të gjithë përbërëset. Dhe kjo është të krejimi mëj mirë që po për e përgadisim për këtë ëmbëlsir. Kështu pra me një herë të nëzit, pudingon e hedhim tek biskotat. Por, para se ta hedhim pudingon, ne marim edhe tri banane. Vajzdojmë edhe bananët i shtojmë tek biskotat. dhe pasi të përfundojmë e shtojmë pudingon, krejt për bërësit pra i bëna mbashk, edhe tash vazhdojmë edhe i përzim me lukë. Kështu dheri sa të përzihet masa, për 2-3 minuta i përzini mirë, e pas taj masën e përgaditur, e hedhim në tepsi. Tash po e hedhim në tepsi, Vazhdojmë edhe e hapim në tërë tepsijën, atësa është tepsija, pra japim formën e tepsijës. Do të ambulloj me foli, nailon foli, edhe e la që të fëtohet për 15 minuta. Pas 15 minutave, ambullësiren e kemi gati pra është fëtohu pak, mundeni t'i hedhni vetëm koko zëmbe dhe t'aleni ashtu, por për t'i dhe një dekor pak më shumë edhe shije pak më shumë, Këtu kemi 400 ml krem hopla ose pona të cilët i kemi rohur me mikser edhe tash i ahedhim bi ëmbëlsirës. Pra kjo dhe të jep edhe një shie pak më ndryshe, por thash mund të aleni edhe vetëm ashtu si që është me biskota, vetëm se ishtoni pak o kozën bi edhe ëmbëlsirën, dhe të aleni që të ftohet e pastaj mundeni me servu. Kështu pra vazhdojmë tash e shtrim mirë, Mbi po i hidhim pak kokos. Dhe do i hidhim edhe pak çokoladë të grimcuar. Kështu pastaj ëmbëlsirën e leni çto ftohet të rresht e mandej mundeni me servu. Ëmbëlsirën e iftarit ne e kemi gati. Mbi kemi vendosur edhe pak biskuta. Tash po përgatisim menin kryesore të iftarit dhe në një enë hedhim 1 kg me shtëbluar. Pasi që recetën po për e përgatisim për më shumë persona. këtu do të hedhim 2 vezë të plota. Pastaj shtojmë me lmesat ose vegjet një lug të mesme. Gjithë lugë të çajit me hudhër pluhur, Pastaj, gjys luke të qojit ose një luke të qojit, dy i zi, një luke gjys të kafes me kërëp dhe një luke e kafes me piper të koqë. Vajzdojmë shtojmë thërmiat e bukës, 6 dhe në 7 luke të gjelës, do e kontroloni mishën, 80 ml qumsht. Vajzdojmë i përzim të gjitha, Kështu, në fillim do i përzini pak me lugë e pastaj vazhdojmë edhe përzirjen e bëjmë me dorë, pasi që është shumë e rëndësishme që brumi ose mishi i qofteve të bëhet shumë i mirë, pra duhet të ngjeshet një ptushëm që të formohet më mirë dhe të përzihet me të gjitha erzat. Vazhdojmë përzirjen tash me dorë dhe risa të bashkohet mirë mishi me të gjithë erzat që ne i kemi hedur të këmishëm. Pas i brumin e kemi gati, vazhdojmë edhe i formojmë qoftet. Qoftet nuk i bëni shumë të vogla, por do i bëni kështu në këtë masi që po e shikonim. Vash mirë, për shembol, gjatë përgatitje së qofteve, pra kur ju jebë një form, t'i lueni pra duart nga pak me vaj, përshkak se dojë ndihmoj shumë në formimin e qofteve pra të më dha tash po vazhdojm edhe po hapim nga një vrim kështu në mes të qofteve, sepse do na duhet kështu kjo zbrastir pasi që qoftet pas taj do imbushem, pra ndaj edhe ne veprojm kështu me gishta pra e hapim dhe formojm një zbrastir në mes të qofteve. pasi të përfundoj me qoftet, ta shi vendosi në fur në temperatur 200 grad, për a fërsesht 10 dheri na 15 minuta, dheri sa qoftet të piqen mjaftu e shëm mirë pra të skuqen. Dhe ta ne po vazhdojmë me përgatitjen e salsës dhe në njën tjetër po hedhem 200 ml krem hopla përgatim ose krem pana përgatim. këtu shtojmë edhe një pako fant për përgaditjen e qofteve, pra fant i gatshëm. Shtojmë një gotë me uj, një lukë të mesme, biber i koqë, pak biber të zi, e mandej vazhdojmë edhe krejti për zi në bashkë këtë përzirja ose këtë sort të ja hedhim qofteve, mirë po vetëm pasi që qoftet të jenë pjekur mirë. Vashdojmë edhe pak veget hedhim, pra mos harojmë, edhe tash kreti kemi gati. Pasi qoftet i janë pjekur kështo si që mund të shikoni, po hedhim nga një luk të gjeles me pire, të cilët i kemi përgatitur dhe risa qoftet janë bërgati. Piret i kemi bërë të gatshme për një iftar të shpejtë. Nëse dorni mundeni edhe me i përgatit vet, unë i kam blerë të gatshme. Mbushim pra të gjitha qoftet me nga një luk të qelës me pire, mandembi, hedhim pak kashkaval, pra nësë cilën qofte nga pak kashkaval, Edhe në fund do hedhim edhe salsën që e kemi përgatitur. Pas e kemi hedhur salsën, atëherë do i fusim në furrë në temperaturë 150 gradë dhe derisa të throshet salca. Vazhdojmë përgatisjen e Në të ku kemi hedhur pak gjalp, një luk të gjelës, shtova edhe orizin që e kam pastruar pak më herët, më ndë i shtojmë krypën një luk e gjys, pra me kryp, luk të mesme, Kemi shtuar dy gota e gjysë me pilap, edhe tash vazhdojmë edhe i përzim. Shtojmë gjithashtu edhe pak biber të zi, vazhdojmë i përzim që të ka vërdisen për 2-3 minuta. Pra, mund të shtojmë një lukë gjalp edhe pak vaj në sedone. Mandej do të shtojmë ujen. Pra, kështu përgatitet pilove të i përlet edhe shpejt. Për shdo got o res, do të shtojmë 2 gota me uj. Unë kam hedhur 2 gota e gjys me o edhe do të më duhen të shtoj 5 gota me uj. Gota që i kemi përdor janë të njëta pra, si për orizin, ashtu edhe për ujin. Uj të ftoht, pra pilovin për e përgadisim me uj të ftoht. Do të presim që të filloj ujit të vloj, mandej, do e mbyllim kështu edhe në temperatur nga dal nga dal, në ndyë, shpecine dit, do presim që të shteroj ujë. Kur ka fillu gati me uzik kështu pilofi, kretë në fond do i vendosim edhe letër që të thitë këto avojt e tepërt. Pra kret para se të zihet për 10 minuta, pilofi do të kemi gati. Tash pra e lëmë kështu të pushoj, pasi që i kemi përgaditur kretë recetat, kemi servuar edhe pilofin, atëherë vazhdojmë edhe servojmë qoftet. është vërtet një meni tepër e mirë për iftar e thjesht, por që do ju shioj shumë. Marim nga salca që kam betur edhe e hedhim mbi. Këto ishën recetat që kishim përgaditur për meni në sot me të iftarit, shpresoj që ju kanë pëlqyër. Ta shmo, veç më po i servojmë në tavullin edhe gjdo gjë e kemi gatim. shpresoj që do të takohemi sërish me receta të tjera. Recetën e pitalkave. Shpresoj që të gjithë e keni po, por në qofë se si doni me e shiku, atë linkun do të ashonojmë poshtë në përshkrem të videos. Zotu a pranoft edhe këtë dit të agjerimit. Zotu e begatoft gjdo sofer kushtrohet iftarim.